Sot, mësues jana kërkoj të vizatonim vendin më të dashur në botë. Vendi ku ndihmoj babin të përgatisi gjërat më të mira për të ngrënë. Aty ku kujdesem për shokun tim më të ngusht. Dhe kam të gjithë lodrat e libret që më fusin në botën e ëndrave. Është shtëpia ime. Jemi të gjithë bashk dhe të lumtur. Brunes, shtëpia ime.